pastaj presionet që po i bëhet, policëve të cilët janë detyruar dhe po detyruhen të largohen. Mos harojnë që deri më tani janë larguar Toger, Naser Bojra, Rështer Blerim Goshi, Rështer Ekrem Feroti, Polic Fadil Goshi. Dhe cilë është roli qeveris, apo qasja qeveris, ndaj prokurorve, të cilët janë duke jetuar rastet e dyshimta për korupcion dhe për kësë përdërim dhe tyre zërtore. Duke i thënë që prokuroria po na i ndërsen policët hetuës dhe po na i dërgon të këzyret e ministrave të ndryshëm. Dhe prapë, kurve që është bërë publike dhe dijet, ndrimi i shefit të tasforcës antikorupcion, zotë i Shemse Azirit, dhe zvoglimi i kësoj tasforce me strukturë në ring në 5 polis më pak, pastaj presionit që po i bëhet, polisve të cilët janë detyruar dhe po detyruhen të largohen, mos harojnë që deri më tani janë larguar Toger, Naser Bojra, Rështer Blerim Goshi, Rështer Ekrem Feroti, Polic Fadil Goshi. Dhe 10 të tjerë kanë bërë kërkesë për largim, për shkak të presioneve dhe shtypjes që po e bëjnë. Dhe shefi i ri, veç është bërë publike, ka vendosur njësi prej 30-35 vetëve, që të gjitha shefet e njësisë të janë nga vendbanimi i tij. Nga vendbanimi prej nga është edhe ministri. Po i përmenim emra. Pra, Major Besim Berisha, që është shefi kësaj njësie. Kapiten Blerim Sulejmoni. Toger Agron Abdullohu, Rështer Avni Breqica, Rështem Fitim Kastroti, Toger Ridvano Bërtinca, Rështer VB Zabërgja, që është doj i shefit, doj bobës i shefit të kësaj, të gjithë nga podijeva, nga është të ministri. Dhe nuk o të kje që kur gjo, po të shën shpëndor njësi ndryshme në katër strukturës organizative që t'jen nga podijeva. A më me njësi në task force, pej 30 vetër t'jen të gjithë, atëherë është diçka. Nuk po përmendet edhe shkarkimi i shefit të krimeve ekonomike, për shkak se ju e dini që dhe ndrimi i tij, për shkak se ju e dini që pikërisht ka qenë krimet ekonomike që kanë filluar hetimin e rastit Berisha dhe rastit Nagi Prasniqit. Pastaj nuk përmendet fare, a është bazë për raportin e Doshit, çështja e arrestimit të zyrtarit dhe vendosjes për drogë në Shqipëri. Dhe për çudi është hera e parë që nuk ka asnjë veprim të policisë Kosovës në jetimin vazhduës. As ju ka bastis shtëpia, as ju ka bastis zyra, as ju ka bastis vetura, as banesa, as një pronë. Atëherë si mund të përkthehet kjo? Që e përja për të regoj. Si pasoj e shkarkime dhe ndrime të shefet krimeve ekonomike, kemi zvëgzlim shumë të rosteve të trajtimit të krimeve ekonomike në këndë vend. To janë publike, i keni raporet e policisë që janë publike. Shto? Vitin 2018, krimet ekonomike janë marrë me 439 raste. Vitin 2019, me 629 raste. Vitin 2021, me 283, 2022, me 254, ndërsa vitin 2023, me vetëm 237 raste. Pra, gati që përgjys, nuk guxojnë ta që e remëruar që të mirën me kjo që po folë për masë. Pra, nuk guxojnë që të trajtojnë lëndët e krimeve ekonomike. Njëjtë si e kemi qendrën me trafikim me narkotik, që është katastrofal, i keni raportet në mostimit detaje. Dhe pastaj kemi bazën e raportet në sulmin ndaj medjave, në sulmin ndaj gjykatës kushtetuese, nga kush, nga shkesit e kushtetuese që kemi këtu mbrapa, dhe nga ministrat që ushtrojnë mandat e janë të dënuar nga gjykatat.